Rritja e paralajmëruar nga kryeministri Edi Rama e çmimit të energjisë sipas ekspertit të ekonomisë Zef Preçi nuk tregon një krizë energjetike, por një krizë menaxhimi. Sipas Preçit, qeveria duhet të menaxhojë më mirë burimet që ka vendi. Kanalet e transmetimit në këtë rast janë çmimi i lartë i energjisë që importohet për një periudhë të shkurtër kohe. Dhe nuk është vendi për alarm, as nuk është vendi për të thënë kurseni, siç thua në periudhën e regjimit komunist. Është vendi për të përmirësuar qeverisjen, për të ushtruar ato përgjegjësi. Qeveria nuk është as për të bërë pyetje, as për të ngjallë panik. Qeveria është për të qeverisur, do thotë për të zbatuar ato praktika qeverisjes mirë, për të menaxhuar ato burime që vendi ka në dispozicion, burime financiare, natyrore, njerëzore, në një kohë të dhënë. Daljen e kryeministrit Edi Rama një ditë më parë për të paralajmëruar situatë jashtëzakonshme me krizën energjetike. Eksperti Preçi, e cilëson një lojë politike që çdo qeveri bën që në nisjen e mandatit që merr. Këtë dalje e shoh më shumë si një lojë politike që merr në konsiderat qenjen viti i parë i mandatit dhe është fakt i njohur se të gjitha masat antipopullore, jo nga këtë qeveri, por nga të gjitha qeverit, përfshirë dhe këtë, janë ndërmarrë dhe ndërmerren në vitin e parë të mandatit, sepse vitet që vijnë kanë kohë ta amortizojnë dhe synojnë të ruajnë votat. Bota po përballet me një mungesë të theksuar energjie, por për ekspertin Preçi, Shqipëria ka kapacitete për ta zbutur së paku rritjen e çmimit të energjisë elektrike. Me investimet që janë kryer, janë mundësitë që të mos ketë efekte financiare. Domethënë, teprica e energjisë tonë të depozitohet në Kosovë në periudhën e dimrit kur ne kemi prodhim të madh, dhe njëkohësisht në periudhën e verës kur kemi nevojë, të mund ta marrim nga Kosova sepse ka me burim qymyri. Të premten furnizuesi i tregut të lirë, pjesë OSHE Group mbylli ankandin e fundit për blerjen e energjisë për muajin tetor dhe bëhet fjalë për furnizimin gjatë periudhës 4 deri në 10 tetor. Çmimi mesatar i 1 megavati të bler rezulton 233 euro, çmimi më i lartë me të cilin vendyn ka siguruar ndonjëherë energji nga tregu i lirë, teksa një vit më parë një tasasi energjie u sigurua për 50 euro. Prodhimi neto vendas i energjisë elektrike në Shqipëri në 6 mujorin e parë të këtij viti u rrit me 2.2 herë, thot Instituti i Statistikave, dhe një pjesë e konsiderueshme e këtij prodhimi duket se ka shkuar për eksporte. Kështu për 6 mujorin e parë të këtij viti Shqipëria eksportoi 924 gigavatore energji, duke shënuar një rritje me 4.1 herë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, ndërsa importet ranë me 66.5% për një total prej 224 gigavatore energji.